Jemi rikthyer në studio për të vazhduar me intervistën. Siç u tham në fillim, të ftuar kemi arkitektin Klodian Ponosheci. Klodian, mirëse erdha. Mirëse gjeta. Na si më qenë këtëm. Faleminderit. Fillimisht, nëse mundesh për publikun, më na tregu pak një profilizim të shkollimit e tënd deri te hapja e studios Land. Pas përfundimeve universitare dhe pas eksperiencave disa vjeçore që patëm nëpër studio të punu edhe projekte të ndryshme, vendosëm vitin 2017 mi hap studion Land Studion. Për nga emri do të thotë është Landscape Architecture and Design Studio, që kena vendosë, kena tentu mi pas një emër që është i përgjithshëm, që gjatë kush mundot mundi pjesë e studios, ose nuk është emër i përvetshëm se kush e ka themelu studion ose kush e ka nisë studion. A mundesh më na tregu se çka ofron Land Studio? Çfarë shërbime? Land Studio ofron shërbime të planifikimit urban, të planifikimit arkitektonik, si dhe planifikime të kategorive të funksioneve të ndryshme. Do të bëjmë edhe pjesën e mbikëqyrjes dhe menaxhimit të projekteve, po fokusi jonë është kryesisht në objektet e banimit, do të në banimin e lartë dhe banimet individuale. Klodian, keni pas projektet shumë ta, po a kështë mund me cilësu një projekt si maj sukseshme, ose si qërësi i këti suksese? Një projekt të cilit i ka hapë dyrë, dhe më thonë, për projekte tjera? Do të në kështë vishë disa projekte, ose fazën tonë prej, do të përpirullës dhe 6 vjetore, ta shqe i bojmë, të më bënë përsa këtur paka shumë fazat të ndryshme, këna mundu dhe për nga përzgjedhja projekteve, mi determinu një fazë saktume që i ka definu se që i në ngritme një shkollë tjetër si studio. Po projekti maj veçanë që i kina punu ose që është maj kompletu një ide me tash është Woodland House, i qëri është projekt në Holland, i qëri është shumë ofër për fundimit të ndërtimit. Regjia për ndërmonë me fotot, një projekt në Holland. Kjo është në Holland, është në Pyten, ofër Amsterdamit. Dhe të kena bo pjesën e konceptit jashtëm, si dhe konceptin e interjerit, ku kena qenë në bashkëpunim me një dizajnerit të interjerit e cilë është e famshme, Mariska Jakt, e kena përpunu pjesën e interjerit, edhe pjesën e landscape-it gjithmonë në trajtime me ekspertet e fushës cilë vëprojnë në Holland. Nëse mundu shme nga të rëgu pak ma shumë detaje për këtë projekt, pasi që edhe prej ambit, po duket qartë sepse ka marrë së shqut kështo, Woodland House, përshkak se shumica projektit është me materialin i drunit, i punum. Nëse mundu shme nga të rëgu arsyen pëse është kjo, edhe detaje tjera për konceptet, format. Po, dhe do të shpia përveç është materiale drunit edhe ekologjike, është edhe të një piesë ku është piesë do të të pyjore në pjesë të Hollandës, me që një jetë Hollandës i tereni rrafshtë dhe nuk ka shumë pyjë ose në shumë kodra, është një pjesë ku është pjesa pyjore artificiale, është fusha ma modhe në Hollandë pyjore, edhe të parcelat e ndërtimit do të të kema pas si kërkes për klientës që mi dizajnu një shtëpi bregit modhe për nga si përfoqja. Kemi fillu mi analizu pas vizites atje, kemi fillu mi analizu edhe pjesë e lokacionës ndërtimeve që janë për rreth, edhe kemi kuptu që në përgjithsi në pjesën përthoseset të gjithë Hollandës, shumica shtëpive janë kryesisht të vogla, minimalistike, si dhe ato karakterizohen për nga dhëtë në një parcet ko disa ndërtime për disa funksionet të ndryshme që janë bu. Do njësë për asë i pjesës analizës edhe kërkesave që janë konga ona klientit për mi pos një si përfaqe të modhe të ndërtimit. Atër kemi të ndu që pjesën e objektit andojmë në disa volumë ose në disa objekte të vogla. Ku mund të vrejt edhe nga se cila pjesë dhëtë e fasodës nuk mund të shihen të gjitha pjesët e volumeve. Dhëtë edhe nga pjesa rrugës kryesore edhe pse për nga si përfaqe është projekt dhëtë i madhë, po për nga dukja është si përfaqe që shkryet me natyren. Kësha do është me diskutu pak për projektin Puhiza 3, me nga të rëgu pak për konceptin, organizimin, lokacionin, edhe me këto revizjet e volumeve pëse është bo, dësar përshkak të vizurave, ose përshkak ndryshimet, të gona pak pëse ke bo këtë revizja. Puhiza 3 është një projekt që nga karakterizon edhe si studio, ose ku e kena marrë hapin tjetër të rritje si studio, ka qenë për ndryshe një konkurs i mbyllë, ku janë fëtu diko dhe studio të Kosovës, me marrë pjesë të pjesa konkursit, dhe na me këtë projekte kemi fitu vendin e parë dhe shmimin për realizim të projektit. Fillimisht ka qenë do të tëtë një vendosje bazike, që është ja përsi detyrë projektuse dhe tëtë, që ku kanë qenë edhe kushtet ndërtimore për pjesën e lokacionit.
Edhe ideja jon ka qenë që të dalim prej këtyre konturave edhe të ndjekim ashta konceptin Think Out of the Box, si dhe të bëjmë të të diçka më ndryshe për lokacionin. Duke marrë pjesë, duke marrë parasysh që pozicioni i këtij lokacioni është mjaft strategjik, është po thuajse në pikat më të larta të Prishtinës, kena tentu që ta bëjmë një shkrije ose një ndërlidhje me siluetën që tashmë është ajo pjesë e qytetit. Po nisim tek pjesa më e ulët, do thotë ku përshtatet me banimin individual deri diku, edhe vazhdon deri te theksimi i kullës. Po kalon te projekti tjetër, nëse na ndihmon regjia, është Delta Investi. Edhe këto kemi prapë të bëjmë me një kompleks banesor. Që po më bëmë për shtypje është fasada, që ke përdor fasadat ndryshme, do më thënë tekstura ndryshme të fasadës, a më shme në tregu pak ma shumë për këtë projekt? Great Tower është një kompleks i cili është tek Prishtina Re, dhe për balë pjesës e palatit të drejtësisë, ku si kompleks është mixed-use, ku kemi dy kulla me përmbamje afariste edhe zyre, si dhe pjesa tjetër është pjesë e banimit kolektiv. Ideja kompleksit është që të bëhet ndarja të pjesës banimit me pjesës kompleksit ose pjesës afariste, ku edhe për nga fasada edhe për nga hapjet ka dalim të hapsinat, ku kemi tentu që të pjesat afariste hapjet kryesisht do të me qenë të pjesa e veriore, ku pjesa ku nuk ka djelosi edhe të pjesa banimit, ku të hapsinat me qepë dhe pas hapje ku vetëm kanë djelosje. Si kompleks është dhe gjysëm i mbyllur ose mund të trajtohet si kompleks hybrid, ku për nga përmbajtja, lartësia, si dhe fasada, ka dhe të larëshmëri në kompleks. Po kajlëm të projekti tjetër që është hap 13. Gjithashtu të këto kemi një kompleks banesor edhe prap levizjet formave edhe të fasadës edhe gjithashtu edhe të hapjeve. Me sa përshë dhe lartësit e kateve jo ndryshe, a më shumë na folë pak ma shumë për këtë projekt? Për të gjithë projekte dhe të kemi mixed use të projekteve, ku dhe të këtë komplekse kemi një objekt afarist në zyrët, edhe për shkak lokacioni që është në qender, si dhe ideja e levizjes me volume, edhe theksimi të dy kullave është krijimi i siluetës ose i landmarkit për zonën cilë ndodhet kompleksi. Hap 13 është me lokacion në lagjën e Muaxherëve, dhe në Prishtinë, që një si qender e Prishtinës. Dhe që pjesa e Muaxherëve nuk është teren bëjegi i pjartë edhe pjesa e përshtatjes me terenit ka qenë e domosdoshme. Kërë kemi të theksune pjesën e oborët dhe të mbrendshëm si krim hapsirë gjysën private për banorët, si dhe pjesa e kryesisht e afarizmit është të pjesa e rrugëve të cilat janë kriju për gjatë perimetrit të kompleksit. Kalëm të projekti tjetër, cili është Iceberg Complex. Kësha dashme në tërgu pak ma shumë për këtë projekt, për shkak se përshua që po dominon gjyra bardhë, edhe që ka po du me në tërgu është destinimi, si dëmos i kësaj pjesës në mes, ku po ndërlidhen dy volumet. Edhe gjithashtu se ku gjithë një lokacion. Iceberg Complex është pjesën e Prishtinës së Re ose të rruga A, e cila është zonë mjaft interesante për zhvillim. Të Iceberg Complex kena tentu mi shty vetën me bodi qka pak ma ndryshet e pjesa e kompleksit dhe krimi po ashtu i një siluete e cila bëhet landmark për zonën. Për nga koncepti nuk është ndryshet pi pjesës tjetër të komplekseve, po për nga pomja e ka plët diferenca. Ideja ka qenë që projekti e fillimisht të zhvillohet në disa faza, ku për fazën e parë të zhvillohen pjesë të banimit, të cilat janë në pjesë me ramit, pjesë të rekonshe, ku edhe ka si sfide projektit ka qenë edhe krimi i distancave, pra ndaj edhe janë kryu të pjesë të rekonshave, ku se cila rekonsh i jep pamje tjetërës, ose i lirën pamje tjetërës. Dërsa pjesa e dytë ose objekteve afariste në mes të pjesa e gjamit, ku dominon, janë pjesë është mëndu më zhvillu në fazën e dy të kompleksit, përvec e të ketë një rritje të densitetit në zonën e Prishtinës së Re. Po ashtu dhe këj kompleks kemi pas pjesën e terenit, ku ka qenë një pjerëci, si dhe atë pjerëci kemi dashë të shëndrojnë me pjesë një oborët të rafta, ku janë kryver oborët të të pjesët e mesme, ku janë gjithashtu oborët për banorët, si dhe lidhja të pasajit dhe të nëpërmjet të gjitha objekteve, ku mund të vrejet në ngjyrë të kuqe, që të përtonë për gjatë gjithë kompleksi, si dhe i lidhë të gjitha hapsinat afariste dhe ato të banimit. Këshëm kalu të projekti tjetër, edhe i fundit për sot, T-Sans, ose T-Sans, në përita shushë... T-Sans. T-Sans.
nëse mundesh edhe për këto amena të ku, për koncert, lokacion, edhe këto detaje tjera, edhe gjithashtu destinimin. T-Sens është një kompleks ku kemi parë pjesë me një konkurs në Zvicër, është afër Zürichit, edhe tatë. Okay. Edhe është si komplekse, ka qenë po ashtu për nga përmbajtja mixed use, ku shumica do të dominon pjesa e banimit, për ka zyre, qerdhe në kuadër të kompleksit. Po ashtu edhe të kjo kompleks, ideja ka qenë që të përshtatë me objekte tjera, të cilat janë për rreth, ku kemi objekte të banimit individual, që mund të vrejt të kjo pamje, do të ku kemi një shkrinje për pjesës qëndrore, do thot, ku ka pjesa periferike, shkon do thot edhe ka një ramje të përjetimit të objektit. Në lidhje me etazhitetin, për shkak se zakonisht Zvicër zakonisht janë me etazhitet jo më të lartë se 2-3 kat, do ashta me të pyet, a kanë qenë kushtet të ndërtimit apo kjo pjesa e klientit? Jo, kanë qenë kushtet të ndërtimit të cilat e përcaktonin etazhitetin maksimal, ndërsa pjesën tjetër të shtrimit së sipërfaqeve ose të volumit ka qenë koncept të tati që e kemi përshtatë. Milan Studios. Po. Okej, Klodian, falenderoj shumë që ishë sot me ne, për kohën edhe për këtë eksperiencë që ndave me neve. Falenderoj, nësia ishte e emja. Shukues të dashur, kjo është